Urdhri që çoi kryebashkiakun e Tiranës në SPAK. Tre ditë para se të përballej me hetuesit e SPAK për çështjen e inceneratorëve, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj la të kuptohej se vajtja e tij në prokurorinë e posaçme do të ishte vullnetare. Verifikimet tregojnë se në fakt Veliaj ishte detyruar të paraqitej në SPAK mëngjesin e 30 prillit. Përballjen e tij të parë me hetuesit e SPAK lidhur me çështjen e inceneratorit të Tiranës, kryetari i Bashkisë Erjon Veliaj e lajmëroi gjatë një interviste televizive. Për vajtjen e tij në prokurorinë e posaçme, Veliaj u kujtes të cilë sonte si vullnetare dhe jo të detyrueshme, sa të presë që SPAK-u dhe institucionet e tjera, le të themi me procedurat e vonesat e postës, ta bëjnë gjithë këtë komunikim. Më mirë shkoj vetë, bëj një kronologji të gjithë këtyre situatave dhe mendoj se qasja proaktive në ndihmon të dyja palve. Deklaroj a i ndër të tjera tre ditë për para se të kalonte pragun e SPAK-ut. E vërteta është se teksa përpiqet i mëshon të vullnetit të mirë personal për të pareqitur në SPAK, Veliaj kishte marrë një urdhër nga prokuroria e posaçme. Vajtja e tij në këtë institucion ishte detyrueshme dhe jo vullnetare. Në dokument shkruhet e zeza mbi të bardhë se Erjon Veliaj duhet të paraqitej në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në datën 30 prill në orën 10 si person në dijenim mbi rrethanat e çështjes së inceneratorit të Tiranës. Në rast mos paraqitje ditën dhe orën e përcaktuar, pa pasur pengesa të lishme, paralajmërohemi se në bazë të nenit 312-2 të kodit të procedurës penale, do të urdhërohet shoqërimi juaj detyrueshëm nga policia gjyqësore. Paralajmëron SPAK. Urdhër për thirrjen e Erjon Veliajt në SPAK, në këto kushte, kryebashkiaku i Tiranës u paraqit të martën e 30 prillit në SPAK për të dëshmuar lidhur me çështjen e inceneratorit të Tiranës. Dëshmia e tij brenda mureve të SPAK zgjati rreth 8 orë, kur doli nga dyert e prokurorisë së posaçme, kryebashkiaku i Tiranës vijoi të komunikonte para gazetarëve se kishte shkuar si bashkëpunëtor, pasi kishte kohë që e kishte kërkuar vetë një takim. Por kreu i SPAK Altin Dumani dha një version tjetër të paraqitjes së Veliajt në prokurorinë e posaçme, i është dërguar fletire të mërkurën e javës së kaluar për t'u pyetur në cilësinë e deklaruesit si person që ka dijenim mbi rrethanat e çështjes së inceneratorit të Tiranës. Tha Dumani: "Nisur nga verifikimet e kryera dhe informacionet e mbledhura, deklaratën e kryetarit të Bashkisë Erjon Veliaj do ta kategorizojmë të pavërtetë."